Mirëmëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në Kosovë për vizitë sot do të qëndrojë presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Paradite von der Leyen do të pritet në takim nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe do të mbajë konferencë të përbashkët për media. Presidentja e Komisionit Evropian pastaj do takohet me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, ndërsa gjatë qëndrimit në vendin ton do të shohë nga afër edhe një projekt të financuar nga Bashkimi Evropian për eficiencë të energjisë. Pak ditë para fatit për riregjistrimin e automjeteve në targa RKS, zëvendës kryeministri i parë për integrim evropian e zhvillim dhe dialog, njëherë shefi i ekipit negociator të Kosovës Besnik Bislimi, sot do të qëndrojë në Beograd ku do të marrë pjesë në konferencën për integrimet evropiane. Bislimi do të marrë pjesë në diskutim në kuadër të dialogut diplomatik me temën Kosova dhe perspektiva evropiane rajonit. Gjithashtu të premtën, zëvendës kryeministri Bislimi do të marë pjesë në konferencën e sigurisë në një panel kushtuar dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Po sot lidhur me targat, presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka caktuar takim me përfaqësuesit e listës serbe. Pas takimit me serbet e Kosovës, në orën 10 pritet të mbahet edhe një takim i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Serbisë, organ që mbledh përfaqësues të sektorit ushtarak dhe të sigurisë. Ky takim është thirrur pasi lista serbe ka kërkuar të takohet me Vučićin për shkak të çështjes së ndrimit të targave në Kosovë. E thirjet e SBA-s dhe BE-s për shtyrje të afatit prej 10 muajsh për konvertimin e targave ilegale në targa RKS, presidentja Vjosa Osmani nuk po i shes si trysnim, por si sugjerim. Ajo shtoi se duhet gjetur një zgjidhje, por duke respektuar afatin, ndërka që ambasada amerikane dhe dje kërkoi zgjidhje e zbatim pa tensione. Ndërko, kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Radinaj, ka thënë se dokumenti i cili është ofruar për marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë përmban në mënyrë eksplicite njohjen e pavarësisë e Kosovës. Në një intervistë për ATK Prime, ish kryeministri Radinaj ka deklaruar se marrëveshja pritet të nënshkruhet këtë vit, derisa planin franko-gjerman ai e quajti amerikan, duke thënë se kjo është punë e kryer dhe se nuk ka marrëveshje tjetër. Materia që ka Kosova dhe Serbia për normalizimin e plot, është normalizimin e plot, marveshja mund mësuhet marveshja për njohje, mund quhet marveshja për normalizim, marveshja bazike për normalizim, për në përmbajtje ka njohjen edhe de jure, edhe de facto, po edhe de jure, për shkak se regular... Njërë eksplicite? Po e ka. Ja që është mënyra eksplicite, marrëdhënit mes dy shteteve rregullohen në bazë të kapitujve të kartës së OKB-s për marrëdhënit mes shteteve të pavarura. Pra është krejtësisht e pastruar, nuk ka asnjë ndërhyrje këtu. Kjo është marrëveshja finale, pra është marrëveshja finale. Do të ketë marrëveshje tjetër. Do të ketë më negociata mes Kosovës dhe Serbisë. Pra është gjatë tjetër, negocim për marrëdhënit ndërsila, për shumë që kur bojë me Shqiprin për ato marrëveshjet për bashkëpunim qeverisje, pra shtetet vazhdojnë me bashkëpunu, ju po kjo është finalja, finalja. Nuk ka marrëveshje tjetër, kjo është finalja. Dhe jeni optimist që këtë vit mund të arjetë marrëveshje? Mundësit janë, pra te tani unë nuk jam Kurti dhe unë nuk nënshkruj në Kurti, në të rrasë, po unë do t'ja epsha përkraje në rrasë e i merë obligimet, bazu në materi në kësha i marveshe. Kanë Gabriela Escobar e konfirmoj për zërin Amerikës se detajet e planit Franco-Gjerman pritë të bënë publike shpejt. Kosova dhe Serbia ndodhen në një fazë të re dialogun, ndërsa trysnia ndërkombëtare shtuar ndaj të dy vendeve për të shmangur tensionet mes tyre. Në qendër të vëmendjes është një plan i propozuar nga Franca dhe Gjermania që gëzon mbështetjen e shteteve të bashkurat Amerikës, por për të cilin dihet pak hollësi. I dërguar Amerikan për Ballkanin Perëndimor thotë se pas diskutimeve intensive me të dy qeverit, a i ka besim se do të filloj angazhimi me publikim për të kuptuar thelbin e propozimit. Zyrtari i lartë Amerikan u bën sërish thirrje autoriteteve në Prishtinë të pranojnë kërkesën për të shtyrë edhe për 10 muaj zbatimin e vendimit për targat e makinave të banorve serb në veri të vendit.
Shefi i BE-s në Kosovë, Thomas Sonjog, i ka dërguar kryeparlamentarit Konjufsa raportin e Komisionit Evropian. Konjufsa njoftoi se në ditët në vijim do t'i shqyrtoj edhe analizoj gjetjet e raportit, duke shtuar se kuvendi është i përkushtuar të adresoj të gjitha rekomandimet e Komisionit Evropian. Ndërkaq, përfaqësuesi special i BE-s në Kosovë, Thomas Sonjog, shprehu gatishmërinë për intensifikimin e bashkëpunimit dhe vazhdimin e mbështetjes së legislativit në funksion të avancimit të agendës së përbashkët evropiane. E deputetet e kuvendit të Kosovës do të mblidhen sot në seancë plenare, ndërsa në rendite janë 15 pika. Në mesin e projekt ligjeve që do të shqyrtohen, është votimi në parimi projekt ligjit për masat përkohshme të produkteve themelore në rastet e veçanta të destabilizimit në treg, votimi projekt ligjit për qeverinësi dhe votimi rekomandimeve të dala nga shqyrtimi raportit të auditimit për pasqyrat financiare vjetore të radiotelevizionit të Kosovës për vitin 2021. Gjithashtu pritet të shqyrtohen edhe një propozim rezolut kundër sulmeve ndaj integritetit seksual si dhe projekt ligji për faljen e masave ndëshkimore të vendosura gjatë periudhës së pandemisë COVID-19. Të nderuar shikues, ishte kjo e tërat që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkë, miru pafshim.